po e merr gjihadin rrugt Allahut subhanahu wa taala nëpërmjet këtyre grupeve, nëpërmjet këtyre kanaleve që nuk e din se kush janë. Grupi i parë ose janë Khawarij me plot kuptimin e fjalës, të cilët thrasin në kërcënimin dhe në vrasjen e xhallarëve dhe thrasin në gjihad jo shariatik të grupeve. Dhe grupi i dytë është ai grup që janë të infiltruar brenda këtyre kanaleve. Si e bëson fenë o vlaja? A e din që ajtë fut ty në kurt? Andaj, shikoje nga e merë fenë o vlaji im. Thot, ata janë të rinjë në mosh. Kur themi mbysin muslimanat, ata fillimisht i shpallin si murteda, i bëjnë të këfir, pastaj i marrin dispozitat fetare dhe ja godasin muslimanve. Ne u themi ashtu si që ka thënë Aliu radiallahu anhu, i cili ka thënë vëllëzrit tanë të cilët na kanë bërë padrejtësi. Mirë, po kjo a aludon që ne nuk do t'i luftojmë këta? Jo, ne do t'i luftojmë. Andaj, një gjë po ju thamë, gjithë ata që më dëgjojnë, gjithë ata që më shikojnë, mos t'ua ha mendja se ne friksohemi për një. Asëse, ne nuk friksohemi. Ne kësaj rrugë kur ja kemi njësë, e kemi ditë që kjo rrugë nuk ka me qenë me drëndafila, nuk ka me qenë me lula. Kjo ka me qenë rrugë e vështirë, ka me pas kërcënime të ndryshme, si që po i shihni tani në ekran. Do t'i shihni kërcënime të tyre se qëfar i kanë bërë ata. Sepse kur mungon fuqia e argumentit, fillon kërcënimi. Kërcënimi dhe tekfiri. Por se neve nuk na friksojnë. Ne nuk do të ndalimi me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Më i miri për ju është ai që vritet nga Hawarizu. Kur ka trazira me një vend, këta i qesin kokat e tyre. Këta e qesin sqepin e tyre. Dhe nuk ka në histori, thot Shehu Islami Ibn Temje, që vetë se kur ka ndalë Hawarizët dhe në anën tjetër ka ndalë Shia. O vla i nderuar, përse o vla im ti po bëhesh vegël e politikave aktuale. Çfarë thot Perëndimi? Çfarë thot Rusia? Çfarë thot ai politikan? Mos u bë vegël e tyre. Sepse sot ty të lejon, apo sot ty të lejon, nesër të arreston. Pse po bësh vegël e politikave aktuale? Dëgjoj dietarët e mëdhej të muslimanëve. Sheh Abadi, Sheh Abdul Musin al-Abbad, është pyetur për çështjen e Siris, dhe ka thonë, atë shkojmë në Siri me luftu, ja shejk, ka thonë, mendoj që do të bëhet e njëjta gjë si që është bërë në Irak, që do të bëhen grupe të shumta dhe do të lufte njëri tjetëri. Vallahi fjala ati, me ari meriton më shkujt, ashtu ndodhi. U bën grupe të ndryshme duke i luftuar njëri tjetërin. Është pyetur Shejh Fauzani, janë pyetur ulemat e mdhej, që nuk lejohet me shku në mënyrë individuale. Po ti, o vlloj nderuar, po si e merti bashkëshortën tënde, fëmin tënde atje në votrat e luftës? A je në gjendje ti ta mbrosh gruan tënde? A je në gjendje ti ta mbrosh bashkëshortën tënde dhe fëmin tënde? Nga njerëzit të cilët vënojnë? A je në gjendje? Ku e ke strategjinë o vlloj im? Që ta mbrosh gruën tënde. A ke logjik, a ke mend? Si nuk e ke frikë Allahu subhanehu ve teala? Shikoni tani. Ato gra që ka qëndruar po këto qeveri. Po këto qeveri, qoftë e Kosovës edhe e Shqipërisë, pi marrin ato gra dhe po i sjellin këto. Po i mbrojnë prap. Prap po i mbrojnë, ndërsa juve po ju fusin në burg. Pse po shkoni? Pse po bëheni vegël të politikave aktuale? Pse bësh vegël e politikës aktuale? Pse nuk i dëgjon dietart? Që 100 vjet me grupe gjihadiste, ta ashtu quajtur gjihadiste, çfarë bën o vllaje? Çfarë bën? Që 100 vjet lëri mo këto grupe.